Të gjithë të moshuarit janë lajmëruar nga mjeku I familjes për të kryer vaksinimin sipas kalendarit, ndërkohë që për ata të moshuar të cilët ende nuk janë lajmëruar, ne në qendrat e vaksinimit për shëndruar kemi krijuar një procedurë të re që vetëm me kartën e identitetit, nëse je plus 70 vjeç mund të vish dhe ta kryesh vaksinën direkt, ndërkohë që mjeku I familjes lajmërohet pra për kryerjen e vaksinës dhe gjithashtu për lajmërimin e dozës dytë. Portali I Albania është në dispozicion për gjithë ata të cilët kërkojnë pra për të vaksinuar dhe njoftohen nga mjeku I familjes më tej për vendin dhe datën pra të kryerjes së vaksinës. Në të gjithë vendin janë kryer më shumë se 150.000 vaksinime për të moshuarit, ndërkohë siç e dini ka përfunduar vaksinimi I mësuesve dhe I mjekëve për sa I përket dozave të dyta. Kemi një intensitet shumë të mirë të vaksinimit dhe një ritëm shumë të mirë të tij. Do të vijojmë gjithashtu edhe me dozat e mbritura nëpërmjet kontratës Pfizerit në ditën e djeshme, ndërkohë që pritet përgjatë muajit të lëvrohen dozat e tjera dhe gjithashtu edhe përgjatë maj qershorit dhe në vijim, sipas një kalendari me cilën jemi në diskutime me ta për të rritur edhe sasinë e dozave që do të vinë në vend.